Po, kjo i ka ndihmuar sepse kanë krijuar punonjës të qëndrueshëm, kanë krijuar punonjës të cilët shërbejnë gjatë gjithë vitit dhe kanë punën të sigurt gjatë gjithë vitit dhe kështu nuk kërkojnë punonjës sezonal. Megjithatë, duke referuar fluksit të lartë të turistëve që Durrësi po pret se do të ketë përgjatë këtij sezoni dhe përshtypjet e para janë krijuar edhe për shkak të fluksit të lartë të turistëve të cilët kanë bërritur gjatë prillit dhe majit, është kërkuar sigurisht një staf shtesë dhe prandaj për fat të mirë në Durrës ka dy shkolla profesionale, duke marrë parasysh edhe atë të Kavajës, ka po ashtu edhe Universitetin e Durrësit, i cili ka shërbime në turizëm, ofron studime për sa i takon sektorit të turizmit dhe prandaj është bërë dhe bashkëpunimi dhe ka pasur në fakt her pas here edhe takime ndërmjet pushtetit vendor dhe bizneseve, por edhe drejtuesve të këtyre degëve të universitetit, qoftë apo dhe shkollave profesionale, të cilat kanë krijuar kështu një link komunikimi, kanë krijuar një ulë lidhje ndërmjet pushtetit vendor dhe institucioneve dhe shkollave dhe kanë mundur të marrin student, të cilët normalisht praktikën e punës tashmë do ta kryejnë pranë strukturave. Po mirë, paska, domethënë Durrësi që ka në lulzim. Ndoshta edhe për shkak se edhe gjatë sezonit të shkuar pati një numër të shtuar të turistëve. Mbi 1 milion turistë kanë bërritur muajin e vitin e vjetër. Mbi 1 milion, sezonin e shkuar veror dhe prandaj duke ju referuar, po, duke ju referuar prenotimeve të deri më tanishme, unë thash janë 168 hotele, do t'i them specifikisht edhe me dhoma, janë 168 hotele, 4859 dhoma dhe 11528 shtretër dhe 70% e tyre referuar prenotimeve janë që tashmë të rezervuara për periudhën qershore. Nga kush Klojda? Janë polakët kryesisht që vazhdojnë të jenë ata të cilët i prenotojnë më së shumti apo është ndarë mes apo të Kosovës po ashtu, të cilët duket se kanë pasur interes për Durrësin? Në fakt, ka një ndryshim këtë sezon dhe do të ndishtë edhe në edicionet e lajmeve në vijim. Kosovarët kanë filluar të braktisin Durrësin për shkak të liberalizimit të vizave, duket se kanë zgjedhur vendet të tjera të Europës për të kaluar pushimet e tyre verore dhe Durrësi tashmë është një destinacion i dytë, por mungesën e shkaktuar pikërisht për shkak të shqiptarëve të Kosovës janë duke mbuluar gjermanët, francezët, anglezët, italianët, polakët tashmë dhe çekët tashmë kanë filluar të investojnë pasuri të paluajtshme, nuk vinë më si turist, por vinë si qytetar, vinë si rezident tashmë në Durrës dhe normalisht edhe për qëllim me biznesi. Ata që mbulojnë pjesën më të madhe të turistëve janë ata që vinë nga Britania e Madhe, ata që vinë nga Franca, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë shtetet të cilat më herët nuk kanë pasur një traditë për vizitën në qytetin e Durrësit, por që tashmë duket se e kanë përfshirë në gujtat e tyre turistike dhe kalojnë disa javë qëndrimi pikërisht në Durrës duke vizituar sitet arkeologjike kryesisht, por duke pushuar edhe përgjatë vjetës bregdetare. Shiko,